lloj vullneti të gjithë popullatës shqiptare, që çdo person, që në momentin e parë kur një person akuzohet, ka një pritshmëri që personi në momentin e kur ai merr një akuzë apo vihet nën akuzë ai të shkojë në burg. Kjo gjë në fakt duhet të jetë përjashtim dhe nuk duhet të jetë rregulli, por nga ana tjetër edhe ka pasur një numër faktorësh që e kanë shtyrë dhe besoj që dhe mediat janë një faktor jo pak i rëndësishëm në lidhje me këtë çështje. Për shembull, gjithë sistemi prokurorial dhe gjyqësor, edhe gjykatat janë vënë gjithmonë në një presion shumë të madh, sepse persona të caktuar, të cilët akuzohen për një vepër penale, janë jashtë dhe nuk janë në burg.